sigur, po të ketë kontrol nga shteti, që ti ketë shmime të rrështë mm -hmm. ati, është më mirë, po s'ka kontrol. Pano, se e lash do t'in baftjarë, fjithimisht që të prezentohi me gjithë situatën e të tjetës, historikun e ti të pensionit, në ndjesë, zoti baftjarë, sa vite u bëjsh e egzoni pensionin? Sa vite u bëjsh e mërë pensionin? Unë uh, kom hinë vitin e 30. Viti i 30. Po. Pano, si të dukë, e nisim do edhe një komend me që dhe zotin baftjarë dhe pastaj e generalizojmë? Shiko, që andodë është <coughs> Për ta kuptuar që gjithë, sepse ë, është tjetë gjithë ta jetosh dhe të ndjesh, por nuk e kupton se qatë për të ndodhë. Mm. Ajo që ka ndodhur është gryërja e vlerës së pensionit. Një vez në vitin 2013 ka qenë 9 lek. Oh. Sot është 20 lek. Një kile vaj në vitin 2013... Sa është 20 lek sot? 20 lek. Por veza bio është dherën 20 lek? Bë, jo, jo. Pensionisti më... nuk shkon të veza bio. Pensionisi shërri tek nivelli ullët i konsumit. Pra, gjëja me lirë. Pra, om, po thua shmi më të lirë, dakord, dakord. po marrë këta, pra, po për të moston që është apo, ja, po, ja mund të pi marrë i vez bio e tjerë tjerë. Që pretën do të po marrë, marrë se është në një moshtë të thyrë, po që vez bio... <laughs> a bio, duhet a merte, dakord. Pra, 9 lek ka qënë veza, ka shku një zetë lek. Një zetë, pa. Një mjetë e qënë lek ka qënë kilje e vajtë, ka vajtë 4.000 lek. Pa. Uh, Kosi, qumë shti? Buka, buka, buka ka q buka. Djathi ka qënë 7.000 lek kilja, sot është 12.000, 12.000. Po marim djathi në, në, në nivel standart, sepse aji liri ka qënë 3.500 lek, sot është 7.000 lek. Po nivelli standarti cilësis, pra jo aji, jo, jo që jo më shpuri, pa. pra që ka qënë 3.500, sot është 7.000, ka qënë 7.000, sot ka vajtur 14.000. Mishi ka qënë 8.500, sot është 14.500. Që të thotë kjo? <coughs> Pavarësish se këta pensionistëve mund të jetë indeksuar dhe indeksimi nuk është në një e të mërshme, ka qënë letemi 14.700 lek, ka qënë pensioni mesatar, që i bjenë qënë 27.000 lek, sot është 183.000 lek pensioni mesatar, është indeksuar diku të kë 27%. Uh -huh. Pra, ndërsa të shmimet e tjera, si që shikoni, janë dyfishuar Pensioni është shqytur me 27%. Që të thotë kjo? vlera e pensionit nuk është leku që mërë, a e gjëja letrat që numëron në ti. Vlera e pensionit është sa vez blej unë me gjithë pensionin ti. A? A, më por... pak, sa zotria. A bravo, sa kile mish marë. Me pensionin që shkoj, mërë e diku të 18 kile mish. Me pensionin e parë. Sot mërë e diku të 12 kile mish. Me këtë pensionin tani. 13 kile mish. Indimon kjo 4 pikë mishë... Pra, mishin... ne kishim pensionin Pane? më të vogël, që e 27.000, merë një më shumë gjëra. Në ashtë pensioni ka vajtë 189.000, marë një më pak gjëra. Ky 4.1 ishë ndryshoj diqka? Absolutisht jo. Pse? Sepse mënyra se si e logarit qeveria është me hile. Unë ja kam shpjegu dhe në studio tjera dhe vetë kam dalë e kam të nëshë me hile. Sepse nuk indekson ato gjëra që blenjë pensionist. Shko, qa blenjë një pensionist me 150.000 lek, 200.000 lek, qa do blesh? Do blesh dhe, dhe ilache, nuk e gjithë tjetër, nuk të delë për blenjë razi gjithë tjetër. Dhe Dhe a inflacion që do logaritë për indeksimin e pensionit dhe, dhe të merë vetëm ushimet dhe ilacet. Tani ushimet dhe ilacet rritën në gjdo vit me me 10-12%. Ilacet më rrën nga shteti? Dhe, jo, jo. jo. 10-12%. Pra, ushimet që janë pjesa me madhe, që zënë pjesa me, madhe pension, me indeximi, të marë pension, rritën me 10-12%. Shteti futa të i brënda të këri indeksimi, që logaritë atë norma e in inflacionit, e inflacionit futën sa gjerë që këta si për, për shumë argëtimi vlera e argëtimit, pra edhe qëmjët e argëtimit, shkojnë rritën shdo vit, aje argëtimi rritët me 1%. Kjo ja ullë, sepse futet ajo, që të ullet pra, mos jetë 10-12%, të bjeri qikë, shkon 8, Këri shkon 7, futet të gjëra, që në fund fare, kur mblidhen të gjitha këto gjëra, pa është se pensionisti do marri vedhëm ushime i toka, paguan guan drita ujë. Dhe ato janë rritur, ato janë indeksuar, i ashtë po. Dhe këtu është hila që ne ju bëjmë tyre. Dhe pra mdaj në kemi që Doqmimet e këtyre produkteve që janë, produkte që blenë një pensionist, janë dyfishuar, pensioni shritur vetëm me 27-28%. Ky është problemi që kemi. Pra, pensionistët marin më shumë lek, në shifër nominale, 189.000 lekë me mesatari sot, po blenë më pak gjëra.